A ke ti në i gjë për të thënë? Ja? Jo. Jo? Veqire dhe dhash më s'kite. Ka mund dhe ti? Qëfar të kem dhe ti? Sa në ju kështu fan, pozitiv. Pse kur kam fol qëra negativ? Jo, s'ke fol nëse, më shtë ashtë më s'kin nëse. Më shif në sigur, flet. Mhm, të pash më herë. Edhe ike. Të pyet ta tre herë, qëfar ke, qëfar ke, qëfar ke? Ta është du me fol. Po, unë të pash duke folur kur dole. Mhm, ta është du me fol për senet, që kom? Okej. Okay. Ta është fol në senet mirë të ike. Ika, sepse dhe unë kam moodin tim, kam humorin tim. Edhe kur erdha aty, unë të thash se që kisha bo, kur isha brënda. Edhe unë të përqafova. Okej. Okay. Edhe najtëm e ty. Jo, nuk të jesim më mua. Edhe kërkova. Ti ke që po? Në sa ka njësra. Lisho, pse po flasë me ty unë, kur jenë këtë gjëndi, se marrë vesh. Ok, atik? Bëj si ta ndjeti. Jo, erdha me të po. Ti si kur e rrëdhe sëzë të gjoja nga lartë. Jo, jo, no, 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 hejti, please, të lutëm, se është, po, shumë. Më falë, të lutëm. Falë, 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 falë. Ta është falë nëse në të mirë, edhe më duke që të kërkova shumë. Jo, nuk nisi atë. Ta është mos po kërkoj shumë. Jo, nuk the mos po kërkoj shumë, më thea mos po, si shumë po të lutëm, the. Ta është mos po të kërkoj shumë. Më the po të lutëm shumë. Jo, nuk tha është po të lutëm. Më të gjo pak, më të gjo pak. Shumë shkurt ti mua beti. Ti nuk më njeh mua dhe nuk e di se çfarë më mërzit mua. Unë nuk të njoh ty. Po, fiks. Dhe çfarë të mërzit ty? Po, fiks. Thash më zon fol se por, kur gjë sot. Thash folim nëse të mirë ti ike. Por unë ami, okay, çau ik. A do më ik? Po, ha, ha, ça. A do më ik? Jo, s'do më ik. Po çai kjo të gjestë. Thash, mos po të kërkoj shumë. Thash, është fëllë nëjë sëndë mirë. A din që akom? Jo, por ama të pyeta. Edhe ta po, thash, thash ne të dy, fol, të dy ne nuk njihemi dhe nuk e dim se qëfar e mërzit tjetrin. Ama, kemi komunikimin që mund të përdorim për të marrë vesh se qëfar ka tjetrin. Po, thash, nuk të po pyeta, du me fol, okay, se si në vetja, në kamera. Të pyeta. Ose po du me fol që akom. Pyeta një herë, dy, tre. Edhe unë, tri herë, thash, fol në sene mirë. U përgjigje, më preu, haj sa rita të të pyes, me kë po flet, kujt po i flet kështu, dy. Po ty se të thash, fol në sene të mirë. Thash, okej. Okay. Edhe s'kin po, gjendje me fol në sene mirë. Ne ishim duke fol një gjë të mirë. Qa? Ishim duke fol një interior ilnisen? Design. Për ilnisen? Për ilnisen të fola unë, sepse gjova e mërin tim kure përmëndja ty përbalnesh. Më randër mënd të fola. Kush është problemi jo? Po, të thash. Rote jam se jam në humor të mirë. A më nëshë më falë se... Qëfar? Ha? Të kërë gjolli. Ta është a më nëshë më falë në esat mirë, më tha, a i ki me mu, ta është po, i ke. Ja. Po? Si shte fare kështu. Po. Ja. Po. Ishe të orën nga fëtyra dhe më shikon në sy. Nuk më intereson fare që ke pi. Ok. Falem dire, ta është bravo, kur i ke. Qa bërë e ti? Qa bërë? E mora vesh që pate atë moment që pate. Kam mënyra se si ma the. Nuk e kam e asë një banur mrena, kam diçka personal, s'pru me full kamera. E mora vesh. Por mënyra se si ma the, ishte e gabuar. Sepse unë sa po erdha nga një moment, topsie dhe erdha prap të këti. Po, dhe të përqafua dhe fulla me ty sene pozitive. Por momenti shumë bukur, shumë bukur. Unë të përmënda një mua betë që ty nuk të pëlqe unë e lash, po mënyra se si ma the, ishte e gabuar, se edhe unë isha e mërzitur, edhe unë kaloj praj me të rënda të. E pëse të tha, shumë për nëse, edhe ku shkon me ty kur ke pas momentet? Po e mora dhe që ke qenë ti, por përpichu, përpichu, okay. Jam këtu, okay. Përpichu, të qesh mënyrën e duhur për ta bërë qënë. Okay, m'falë. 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 A e mund gabim? Edhe tjetra. Edhe tjetra. Ha. Kur ti ke pas momentet vështira, edhe pa më folas një fjalë,
që sa të kam pa si e bote loja me zinxhir, të kam bë buk, të kam nuk ka lidhje se nuk është për të përmendur, po e kam tek me caring for you. Edhe unë aty kam qenë. Edhe unë një mashkull që më futet në shtrat, dhe i futem në shtrat dhe familja ma shikon, pres që minimumi të thoj çka ka kur unë e pyes. Nëse dakor, nuk do ta them çka ka. Nëse nuk do ta thuash, ti gjen një mënyrë pak më me mirësjellje për ta thënë. Se unë mërzitem, më ofendohem. A, theme vete, do me thë, se unë nuk e di qa sikleti ke. Nuk e di. Jo, ti e dite. Po, jo, thë, nuk e di, jo, për atë zot, nuk e di. Pre, thjesht të thash, a, oke, okay, mora dhe se qa ke, ta thash, po, se u gabova, pastaj. U gabova, u gabova, u gabova. Dhe nuk është e hijshme që ti më flet në atë lloj mënyre atje. Nuk është e hijshme të thash sorry si njëri. Po. Po. Nuk po du. Aha. Na fal Roza. Tash nuk po du më fol kur gjë. Okej, do të bëj vetëm një pyetje. Të duket si ishte mënyra e tur si më fol? Jo, nështë ajo. Okej, u kuptuam. A më nëshë më fol një gjë të bukur? Po mos ma jep me urdhër që mua. Që o sorë të bëna pyetje më i sorë? Dhe unë nuk të fola për ilisën mas kësa i gjeje, të fola para. Dhe ty ajo tem të mërziti, unë e kuptova që të mërziti. Jo, nuk mërzite e tem. Jo, absolutisht unë këm pyti të rësa. Ti asë nuk këm pyti që aki. Si së të pyta, të pyta të erë. Dhe më thezdo. Tani, më tha, bëmë që aki.